konsumojmë tjetër ngjarje të rëndë të ndodhur në Ballësh, në ato që njihet si qafa e Kashit, ka patur shpërthim zjarri në një depo të dekantimit të naftës. Lajmi i parë mbrëmë ishte shpërthimi i pusin nafte, do kam Valbona Davidin për të marrë më shumë detaje, por vlen të themi që në fillim që një punonjës aty ka mbetur i lënduar nga kjo ngjarje, bëhet fjalë për një 50 vjeçar. Po Valbona, bashkë me pamjet që kemi brapa na i shpjegoj pak për çfarë bëhet fjalë. Po, ajo që shojmë këtu, Juli, është pikërisht vëndi ku ka ndodhur një shpërthim i fuqishëm. Është një shpërthim i fuqishëm që sikur se mund të shohim nga pamjet, e ka shkatruar plotësisht atë që quhet stacioni i pompimit në këtë kompleks nafte, që është një kompanie private këtu në qafë të Kashit, në Mallëkastër. Pra, ka qenë një shpërthim që ende dhe tani, po të shohim me vëmendje, vazhdon të dalë tym. I fuqishëm që ka ndodhur në orën 7:30 të mëngjesit dhe si pasojë është plagosur, kapsuar djegje të rënda në trup një punonjës, një naftëtar 50 vjeç, Viktor Balla, i cili për pak minuta përpara ka nisur të transportohet në spitalin e traumës në Tiranë për mjekim të specializuar. Pavarësisht se mjekët këtu në fier thanë se gjendja e tij është e qëndrueshme, situata e djegjeve në trup është e tillë saqë kërkon mjekim të specializuar. Dhe sigurisht, për të dalë nga ai që quhet rreziku për jetën, në këto raste do duhen më tepër se 72 orë, sepse nga eksperjenca që kemi patur me djegje të tilla në vende të punimit të naftës, problemet e punojësve, pra atyre që janë lënduar, kanë qenë të mëdha. Ndërkohë këtu në stacionin e pompimit, sikurse shihet dhe sikurse tham, ka pasur shpërthim të fuqishëm, nuk kemi mundur të marrim një përgjigje nga punojësit, pavarësisht se kemi kontaktuar për shkak të kontratës që kanë me kompaninë private të naftës, që nuk duhet të flasin në raste të tilla dhe nuk duhet të tregojnë asnjë detaj në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur dhe me ngjarjen, ndërkohë që policia është pikërisht këtu dhe ekspertët janë këtu duke qyrur vendin e ngjarjes, por duke marrë edhe në pyetje punojësit e tjerë të turnit për të kuptuar se çfarë ka ndodhur. Ajo që ka ndodhur në fakt ka qenë një situatë rrezikshme sepse këtu pranë janë edhe depozitat e naftës dhe të gazit. Nëse do të shohim nga ana tjetër, kemi edhe depozita të gazit pranë stacionit të pompimit, por ndërhyrja ka qenë e shpejtë, që sikurse tha edhe vetë kompania, ka bërë një ndërhyrje të shpejtë dhe ka mundur të eliminojë avarin, sikurse thuhet në njoftimin për shqyrtar të kompanisë private. Po, Juli. Sepse në rastet e pusjeve të naftës, këto ka ndodhur gjithmonë. Është çështja e gazrave që çlirohen, pra ndosht shpërthimi i flakëve ndosht në mënyrë natyrale. Në vendin ku ka ndodhur ditën e sot me shpërthimin e flakëve, nuk kemi të bëjmë me një pus nafte, apo jo? Kemi të bëjmë me një lloj ambienti ku depozitohet dhe dekantohet nafta. Mund të ketë qenë një qëllim, si, nuk, do më të na shpjegoj diçka se si mund të ketë ndodhur. Po, ajo që thuhet në fakt, jo zyrtarisht, dhe që në fakt pritet të konfirmohet nga rezultati i hetimit, është fakti se në këtë stacion pompimi, si rregull apo zakonisht ndodh që në stacionet e pompimit në komplekse të tilla të naftës kryhet shtyrja e naftës për nga tubacionet drejt depozitave ose drejt tubacioneve të tjera për të bërë transportin, sepse sikurse e dim, gjithë zona e Mallëkastrës ka dhe e Fierit sigurisht, zona naftëmbajtëse ka tubacione transportuese të naftës dhe të gazit sigurisht. Në rastin konkret, ky stacion pompimi ka pasur si qëllim që të pomponte naftën në përmjet energjisë elektrike apo gazit, drejt forcës shtytse, pra drejt depozitave apo tubacioneve për të kryer transportin e saj. Diçka ka ndodhur tek pjesa e nën stacionit, pikërisht tek valvulat, sepse të paktën nga ajo që është thënë jo zyrtarisht, sikurse thash, ka të bëjë me valvulat e presionit të nën stacionit, pra të stacionit të pompimit, të cilat në një moment caktuar nuk kanë funksionuar apo kanë funksionuar keq duke shkaktuar shpërthim. Kemi të bëjmë me pajisje në presion, pra i gjithë në stacioni ka tubacione dhe pajisje në presion të cilat bëjnë pompimin e naftës drejt tubacioneve apo depozitave të naftës. Të paktën kjo është thënë deri tani dhe kjo dihet në fakt për stacionet e pompimit që funksionin që kryen. Se çfarë ka ndodhur konkretisht me valvulat apo me tubacione të çara, këtë nuk e dim ende, sikurse thash, sepse asnjëri nga punojësit nuk ka pranuar të kontaktojnë me mediat, madje janë shprehur se nuk u lejohet, duke qenë se janë një kompani private dhe nuk u lejohet të japin sqarime të mtejshme. E vetmja ajo që mund ta zbardh këtë tashmë është prokuroria e Fierit, e cila ka nisur hetimet, sigurisht edhe ekspertët të cilët do të bëjnë këshyrjen e vendit të ngjarjes dhe do të nxjerrin një raport përfundimtar për të kuptuar
se çfarë ka ndodhur konkretisht, teknikisht, që shkaktoi një shpërthim të tillë. Duke rrezikuar këtu jo vetëm punojësit, por në fakt po, në zonën përreth, sepse Valbon, sikurse bona të falenderoj. Të falenderoj sepse ka dalë taula ndballa ndërkohë, ndjekim shkojmë te kryesia e kuvendit, është taula ndballa. Jeni vend diani që prej ditës premte është institucionalizuar kërkesa e më shumë se 1/4 e antarëve të kuvendit të Shqipërisë, mos gaboj rreth 50 deputetë të kuvendit të Shqipërisë, të cilët kanë depozituar kërkesën drejtuar kryetarit të kuvendit për fillimin e procedurës së shkarkimit të presidentit të Republikës lidhur me vlerësimin e deputetëve kërkues se presidenti i Republikës përpara dhe gjatë fushatës zgjedhore ka kryer veprime që bien kundërshtim me kushtetutën e vendit dhe duke u nisur edhe nga një rezolutë më parshme e kuvendit Shqipërisë që i kërkon presidentit Republikës të rikthehet në binarët e përcaktuar nga kushtetuta lidhur me ushtrimin e detyrës nga ana e tij, gjë që nuk ka ndodhur. Presidenti i Republikës edhe pas saj rezolute të vitit 2019 ka vazhduar në mënyrë të vazhdueshme të kryej veprime që bien në kundërshtim me frymën e ligjit dhe të kushtetutës.